E pra nós é shumë vështirë për të hequr qafën. Dhëm skullur. Ej. Jam unë, shoku. Jam unë. Jam unë, jam këtu, shoku. Ktheu dekun. Ai nuk është më i yti, i përket alfës. Por të lutem, o mjeshtër i madhit dragojve, përpiqu ta marrësh. Nuk do ta humbiste një shans të dytë. Nuk ishte pa i yt, shoku. Ata të detyruan ta bëje. Ti nuk do ta lëndoje kur atë. As mua nuk do të më lëndoje kur. Si po e bën këtë? Të lutem, ti je shoku im më i mirë. Miku im më i mirë. Qishte, jam këtu, djalë, jam këtu! Mjaft! Po! Mahu! Po thuaj se arrita, shoku, po thuaj se arrita! Bëj, diçka! Ne duhet t'i ndajmë ata të dy. Duhet t'a blokojmë atë dhe në shkullur. A më beson mua, shok. Mund t'a bëjmë këtë. Ti dhe unë. Si një i vetëm. Ka qishte? Le ta provojmë këtë edhe një herë tjetër. Shkoti djatë të zemër! Shko kapitë! Kontrolloj e atë! Nxirë atë dhe më shkullur. Daloj! Tani! Ti! Mos përsëri. Të më shkullur. Po tani o kur. Eja shoku. Më fort. Ja tolëm. Baja aty dhe më shkullur. Tani mori fund.